ky mandat nisi si një mandat në duke i let, patëm një opozit që nuk erdi në zgjedhje, kishte vetëm një kandidat, dhe u kthye në një nga mandatet më sfidus. Kështu që asnjëherë nuk duhet të bësh ironi me fatin. Sa asnjëherë nuk di çfarë vjen. Gjithmonë duhet të jesh përgatitur si për më të mirën ose të punosh për më të mirën, po duhet të përgatitesh edhe për më të keqen, siç ishte tërmeti pandemia dhe në këtë mandat kam mësuar shumë, jam rritur shumë, skuadra është forcuar shumë, jam shumë krenar për djemtë e vajzat e Bashkisë Tiranës, bëj një punë sfilice. Ndonjëherë njerëzit shohin element ose shohin le të themi përfundimin e një pune, por nuk e din realisht me sa sakrificë mbrihet deri aty. Ndonjëherë futet politika në mes, ndonjëherë futen arsyet natyrës që ti si ke në dorë, po ja kemi dalë, edhe unë besoj vërtet që ja kemi dalë me dinjitet, dhe siç është ajo shpreha, nuk ka rëndësi si rrëzohesh, rëndësi ka si ngrihesh. Nëse ngrihesh më i fortë dhe më i bashkuar dhe më i vendosur, do të thotë që nuk të përkuli fatkeqësia.